What's up guys? Jena kthy me episodin e 4-të Shaban Pëllushës. I kena lu 5 loj, i kena 2 golla edhe 3 asista, do me thonë 5 loj edhe 5 golla kena marrë pjesë. E kena jena në kohën e transferav, po nuk është kena lyp neve kërkush, se nuk e kena overallin e mirë që më na lyp dikush. Kështu që 8 minutat e fundit pikale që shtu me Juve do me thonë po preso mos po na lyp në i kosh në i sen që nëse na lyp në ekipi mirë kisha ndru e kisha ndru e stemin po që shpeshaone kërkoshesh nuk është kana dën ekip edhe i na 3 20 vjetë 75 overallin nuk është keq të këshiru më dejnë sa pja qojnë overallin Shabonit apë bëjnë Shabonin golgaterin go matë mirë. A nuk përbojna. Okej, 1 minut shkun. 10 minuta shkun, 1 minut met. Kur kushtes nga ka lip kur gjëheq, kështu që shkojnë në loj kunder West Brom, pjino, sa, kush e kjo? Brighton Move. Se di kush është bro, shkojnë në loj. Jena në loj kunder Brighton and Albion dhe të këshyrum që ka përbojna. Hajde, bravo! Offside, bravo! 10 minuta 43 shansa, por asë një shans dhe i qitash. Hey, what the fuck? Shaban? Shaban? Shuton, Shaban! Ta, jaj, së më lanë me shëtu për pak, eh? Shaban, shuti! Corner. Okej, që kjo ke pjesa parë, shkojna me njëherë në pjesën e dytë. Edhe një shans tjetër jem. Ka... Qëfar gabime për bojna. Hajt edhe një shanse kemë që të pikër njerit. Bravo! Fuck, së në rru ka mirë, o. Sa, së në rru ka mirë. Gol! Bravo! Shaban Poluja me gol, 1-0. Këqër në dhe një herdjem. Far pasimit mirë ma ka bo edhe që far shuti i pëllushës. Në kanë me të 2 minuta djem, këna do një gol në pëllushën. Me Shabonin. Okej djem, që kjo është loja kunder Brighton Albion, shimin lojën tjetër djem. What's up guys, jena me të lu kunder Manchester City-t, Shaboni prej Lufqit, prej Kosovës ka shku në Manchester me lu kunder Pep Guardiolas që kjo është që e paska bli Modricin e paska bli Modricin e paska bli këta Manchester City kështu që djem që kjo është highlightsat du mjëllon me highlightsat e lojës juve kështu që shime në highlights e kena topin nisu me një kundërstol mjena të shpejt. Të lesi ma i shpejt se na. Jo, ma shfarëti. E kena pasu shumë mirë. Oh my god, që shkesht të e morë asistin. Oh, edhe një kras e kena provu. Mi ha pasu topin për para. Po, nuk mujtëm. Edhe një shans tjetër shumë e mirë për neve djemë. Shkujna për para. Pasujna. Bravo. Bravo. E kena bo asistin kunder Manchester City-t. Me Shabonin djem. Kështu që jena të fitu 0-1 midis Manchesteri.
Shavon Polluja shumë i shpejt, a shumë pi u bën problem mbrojtës aftë Manchesterit. E kena mundësin, o, qëfar shuti bre, bro. Edhe një mundësi tjetër, na kanë shu topin shumë mirë. A mujna me te kalu qëta, po më do këtë. Shkojna një pasim tjetër, dy, so pa djemë, dy asista. Shaboni shumë i shpejta, shumë i shpejt Shaboni. Oh, De Bruyne një gol në ka dhënë, 2-1 djemë. Çfar volej, shot e ka bo, ej. Dy me dy bro, Manchester City na ka barazu rezultatin 2 me 2. Ha, fa mbrojtësa. Një shot të fa. Shumë mirë e kena bo driblimin, krejt mirë, edhe shuti mirë, po e mbrojt e dërsoni, për tjeri mirë. Okej, okay, shkjo është shansa fundit për që t'loj, zbesoj që, hajde! Oh, për pak djem e fitu lojën kunder Manchester City, kështu që shimi djem lojën tjetër, se që të zbesoj më qëka dhe qka, u kry loja, shimi lojën tjetër. Okej, okay, ja kena njës lojës këndër Liverpoolit, nuk folja as një minutë se ju lash pak me ngu kongve në Liverpoolit, You Never Walk Alone, që e knojnë gjithë fansat të Liverpoolit. Edhe shkoja në lojë, koncentru me lojë, te mujna Liverpoolin mid dis venet vetë, mid dis shpiz vetë. Hajde! Far shutit mirë, ja kena ndrejsh pak shut adjem këtina Shabonit, ja kena shfurcu pak. Opa, topi perfekt. Nisëm. Hajde na shtapjadoj na gol Liverpoolit. Zbesoj, Van Dijk shumë i shpejt bro. Oh, Van Dijk shumë i shpejt bro. U mzike. Okej, okay, nice, mundësia mirë. Ja pasoj në Andersonit. Anderson, mërët më na pasu. Zip se se lash me shutu man. Mundësia mirë, 1-0. Wijnaldum një gol shumë pa lidhje. Dy 0 djem, Liverpool i përna mund 2-0. Na kanë me të 2 minuta veç. Zbesoj që mujna me bu në isen. Qërë e qëfarë pasimi në bënë. Pa, djem që kjo ke epizoda, faleminderit shumë që e keni këshyr, e bëne like, subscribe djem, edhe shama shumë share, e shime në epizodën tjetër. Kena bo lojtë mirë, me Shabonin, kena lonë do gola, kena bo do asista, po që kemë Liverpool nukon katastrofë. Shime djem vetën tjetër.